Ja si ti keni robat e bardha, pa pasur nevoj të përdoni zbardhues ose klor. Robat e bardha kanë tendencë për të njëllosur shumë let me çdo lloj substance që vjen në kontakt me pëlhurën tuaj ose pas ti përdoret shumë, tashmë fillon të shfaqet në ngjyrë të verdhë. Për të zbardhur robat tona ne pothuajse gjithmonë përdorin kimikate që ata i shesin në treg, veçanërisht ato që përmbajnë klor, dhe kjo duhet të jetë zgjidhja më e mirë për të rimarrë atë tonë të bardhë dhe të pastër të rrobave tona. Është vërtet se këto produkte funksionojnë në mënyrë efektive dhe mund të jenë zgjidhja më e thjeshtë për zbardhjen e rrobave. Megjithatë, kimikatet e përdora në këto nuk janë as pak të shëndetshme dhe ju gjithashtu mund të ndihmoni mjedisin. Për të parandaluar aksidentet me produkte klori dhe të zbardhni rrobat në një mënyrë miqësore me mjedisin, atëherë ne do të ndajmë me ju 5 truke pastrimi me produkte natyrale që ju mund të merrni konsiderat për të rimarrë ato të bardha me shkëlqim nga rrobat tuaja. Uthulla e bardhë. Përveç të qenit një produkt i cili ndihmon në heqjen e njollave dhe papastërtisë, uthulla e bardhë nuk është agresive me pëlhurat dhe i ndihmon ato të zbuten në mënyrë që ato të mos kenë nevojë të përdorin zbutës pëlhurash. Si të përdorni? Shtoni 1-1 filxhan në uthull të distiluar të bardhë në detergjentin tuaj të pastër natyror dhe lajni zakonshëm. Nëse veshja juaj ka njolla në qafë, në sjetull apo zonat të tjera, aplikoni uthull në zonën e prekur dhe lërni të vërprojë një orë para shpëlarjes. Bikarbonat sodiumi ose soda e bukës është një produkt që përveç të qenit shumë i lirë, vepron thellë në pëlhur duke eliminuar njollat dhe duke siguruar butësi ndaj pëlhurave. Si ta përdorni? Shtoni 1/2 filxhan sodë buke në detergjentin tuaj natyral dhe kryeni lart të zakonshme. Mos harroni të ndani gjithmonë rrobat e bardha nga ato me ngjyrë. Për pikant të prehta aplikoni direkt të përzirë me pak lëng limoni. Perodiks hidrogjeni. Perodiks hidrogjeni është një produkt i cili ndihmon në zbardhjen dhe kujdeset për veshjet sepse nuk përmban klor. Si ta përdorni? Në larje normale, shtoni 1/2 gotë perodiks hidrogjeni, 3% me detergjent natyral. Gjithashtu mund të aplikohet direkt në njollë. Lëng limoni. Lëng limoni është një antristigent natyral që pastron thellë, heq të gjitha njollat e papastërtive dhe lë lirin e freskët të bardhë. Si përdoret? Mbushni një tenxhere me ujë dhe feta limoni, dirdhni një çiban dhe pastaj thani rrobat për një orë përpara se ta lani rregullisht. Një tjetër alternativë mirë është përgatitja e një zgjidhje sapuni, një lugjele krip dhe lëng me 2 limon. Hidheni në rroba këtë përzierje, pastaj lëreni të thahet e thatë në diell. Qumshti. Ky përbërës i natyrshëm ndihmon për të kujdesur për rrobat dhe nga rruga i ndihmon ato të zbardhen. Rekomandohet sidomos për veshje delikate ose pambuku. Këshilla si të mbroni rrobat e bardha. Veshjet të bardha kërkojnë kujdes të veçantë për ta mbajtur atë në gjendje të mirë dhe me një ton të shëndritshëm. Nëse kjo ngjyrë është e preferuar për zgjedhjen e rrobave, mos i humbisni këto këshilla. Përdorni zbardhues kimik në rrobat e bëra nga polister ose blendes prej polister dhe pambuku, pasi këto mund të japë një reakcion kimik në mes të klorit dhe poliester e cila zakonisht shkakton veshje të verdha. Kushtoni një vëmendje të thellë ujit që përdorni për larjen, pasi ndonjëherë mund të jetë i vrentur dhe kjo i bën rrobat tuaja të verdha. Për të shmangur njollat në rroba të bardha, duhet të përpiqeni të mos aplikoni parfume, deodorant dhe kimikate të tjera që mund të kontaktojnë me pëlhurën. Zakonisht të gjitha këto përfundojnë duke krijuar pika të verdha në veshje. Përpiqeni të thani rrobat tuaja të bardha në diell, pasi rrezet ultraviolet ndihmojnë në ruajtjen e synimeve të shëndritshme dhe të bukura.